bën më një mirë, është mirë që realisht na s'kena nevojë me shpenzu gjithë ato duke pas parasysh çmimin rritjes naftës, transporti u ngrit shumë. Problemet janë rrit, Serbia ka qenë një problem i vazhdueshëm i produkteve tona. Vazhdimisht e ka pengu eksportin në Gjermani, domethënë me gjitha mjetet të mundu, qoftë qershin, qoftë boronicën, për shkak se Serbia e sheh Kosovën si pjesë vetë, edhe mundohet me propagandu, sidomos në përpanajire që Kosovë është produkt serbe, jo është Kosovë. Sikur është fërgjën edhe prodhimet e verau, jau qëtë. Pa tjetër, në këtë rast kisha dosh me falimderu njënën prej njerëzve që ka dhonë mas shumë të kontribut në kundra e kësaj propagande, është Marher Gurgule, i cili e ka një kompani në Berlin, edhe i cili vazhdimisht i ka ndimu fërmert kosovar, po thuj se gotit gjithë që eksportojnë, edhe u mundu me plasu si produkt kosovar, jo produkt serb, e kjo nga ka bumbu një krenar, se ndoshta e nga konë, dhe vitet 2015-16 produktet e Kosovës kanë shuar gjithmonë si produkte serbe, edhe kjo kon shumë e rëndë për neve, edhe njëri që ka bu më shumë të kontribut për në ndodh ky është Mahiri vet, edhe realisht edhe ambasada gjermane në Kosovë. Është në Hamburg. Jo, jeton në Berlin, është firma Gemex, është njëri prej partnerëve tonë kryesor që ka rol Gjatë pa konsistushëm, shumë të shmu në sensibilizim, po, në identifikim, në njoftimet. Shumë e sakt. Lidhur me produktet. A ka një uri shumë të madhe, e bën këtë punë që 30 vjetë, merët me shqitjen e produkteve në Berlin, e ka një dhenë aty që quhet pazari i Berlinit, ose pazari i madhe i Berlinit, në gjuhën në Gjermane, ku në mëngjes krejtë gastronom të shkojnë edhe marrin pemë edhe perime. Edhe aty Mahiri po thuj se gjitha produkte serioze që kanë qenë për Kosovë, i ka promovu, i ka shite dhe në kanë dimu jashtë zakonisht. Ndoshta me thonë drejten, a i ka qenë edhe njëri që në ka motivu mas shumë të për mësë me do këti biznes edhe me rritë kapacitetin qëtë pikë ku këna orsa. Edhe në ndërku në gjdoherë, edhe në Grynevoje, edhe javën e logistikës në Berlin, i kanë ndihmu me procedurat doganore, me procedurat për gjetjen e vendeve, për futjen e produkte tona në vetë këto panajire, i kanë ndihmu pothuajse gjithë fermerët kosovare dhe i ka përkra maksimalisht.